Ku ndodhesh aktualisht, Andri? Right now I'm in Kyiv. Tanimi jam në Kyiv, në qendër të Kyivit. Dhe nata ishte plot e zhurmshme me dy luftime, me shpërthime dhe di që u shkatruan dhe shtëpi civile jo larg nga vendodhja ime. Dhe tani më do të shkoj te vendi ku ndodhen shpërthimet që të nxjerr fotografi dhe të raportoj për shtëpitë e shkatruara. Nga dita në ditë në vëzhgimin tënd për çfarë po bëhet edhe më e përballueshme situata. Për t'ju thënë të vërtetën, ushtria Ukrainës është mjaft e fortë tani me dhe nuk prisni profesionalizëm të tillë nga ushtria Ukrainës, por ato janë shumë të motivuar, duan të luftojnë për Ukrainën. Pra mund të them që ka motivim të lartë gradvesh, cili është më i madh se ushtria ruse. Në të njëjtën kohë kemi pasur diskutime dhe negociata midis Ukrainës dhe Rusisë dhe Rusia tha që ata kanë për të tërhequr disa trupe nga Qirkinki dhe nga Kievi. Megjithatë, mendimi im është që është thjesht një gënjeshtër ruse dhe ka pasur plot dy luftime pranë Kievit, pavarësisht së deklaratës, dhe shërbimin inteligjente britanike kanë thënë se rusët përpiqen të mashtrojnë qeverinë ukrainase dhe sërish kanë plane për të rrethuar Kievin trupat ruse. Dhe mendoj që kjo nuk është e mundur, por në çdo rast, ditë pas dite, dëgjohen tingujt të prehdhave, të shpërthimeve, të luftimeve, të cilat bëhen çdo ditë edhe më të zhurmshme dhe po na afrohen çdo ditë. Ndonjëherë sigurisht që është edhe artilleria ukrainase që dëgjohet. Ne kuptuam.